Don John anulon koncertin, familje e ti përfshihet në aksident. Mes mesnatës së dieshme, reperi ka lajmëruar se diçka e rëndë ka ndodhur, por nuk ka dhënë detaje të tjera. Shqipet e ulqinit ju konfirmojnë shumë falje dhe nuk mundet të vijë sonte. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Shkaku është një aksident në familje. Kërkojmë sërish falje. Shihemi shumë shpejt, shkruan artisti. Por duket se sot çdo gjë është kthyer në normalitet pasi Don Xhoni ka vazhduar koncertin në gjirin e Lalzit, ashtu siç ka treguar edhe me postimet në Insta Story. Ende nuk dihen detajet e aksidentit në familjen e reperit, duke qenë se mediat nuk kanë shkruar më për të.